Jam këtu për të denoncuar me forcën më të madhe vendimin e kreut të Meduzës, kreut të organizatës kriminale, për të organizuar nesër në Vlorë antimitingun e turpshëm të historisë. Ju paralajmëroj se në mënyrë absolute antimitingjet tuaja nuk do të tolerohen. Antimitingjet tuaja do të marrin atë përgjigje që do të mjeroheni me të. A ka akt më të turpshëm të marrësh nëpunësit e tu dhe të dalësh në antimiting ndaj protestës qytetare? A ka akt më përçarës? A ka akt më absurd? Është akt i luftës që mafia shtetërore u shpall qytetarëve. Hiqni dorë! Anulojeni! Keni dërguar mesazh te të gjithë punonjësit e Fierit, të Lushnjës, të të gjithë Jugut, njëlloj si Ramiz Alia, që donte të na shpallte republikën e Vlorës me vullnetarët e Enverit, tani me vullnetarët e Edit. Mos e provoni, ha? Mos e provoni! Të ndiqen rregullat. Ka një protestë, që dënoj edhe dhunën ndaj tyre, një protestë qytetare. Paska një njeri që nxjerr këto parullat, nuk përfaqëson tërësinë aty. Ndaj dhe është fashiste, staliniste, praktika e antimitingjeve. Hiqni dorë! Kam publikuar mesazhet që keni nisur në administratë. Gjithçka është terri dhe mungesa totale e transparencës. Për të përfunduar, edhe ju, sot e tutje, doktoreshë, nuk do të quhesh më Spahiu, por Mëkati, se ti ke votuar ligjin 24-ën. Ti je zonja Mëkati. Tani e kupton vetë, ë? Edhe në gjendjen civile do të shkojmë ta ndërrojmë mbiemrin, të quajmë jo Spahiu, por Mëkati.